Situata krijuar nga zjarret në Lezhë është përmirësuar. Sipas të dhënave zyrtare të emergjencave civile, aktualisht ka dy vatra aktive në malin e Kakarriqit, midis fshatit Kakarriq-Baldren, si dhe duke kaluar në anën tjetër të malit nga krau i fshatit Baldren në anën të rrugës Baldren-Torovic, pjesa veriperëndimore e fshatit. Në këtë vatër zjarri aktualisht po punojnë 4 mjete zjarr fikse me personelin përkatës, përkatësisht dy bashkia Lezhë, dy nga forcat armatosura. Konkretisht forca bashkiake të angazhuara janë 40 persona, përfshirë edhe 15 të shërbime zjarfikës. Situata është në monitorim të plot, përsa i përket rrezikimit të banesave dhe objekteve të tjera, ndërsa sipërfaqja që po digjet është kryesisht me shkurre. Njëkohësisht po monitorohet edhe zjarri i dal në anën perëndimore, në pjesën e rrugës Baldren-Torovic, i cili në vatrën e mbrëmshme duket se është fikur, por nuk përjashtohet mundësia e rishfaqjes pasi në lartësinë e malit të Kakarriqit vazhdon zjarri. Ndërsa vatra e zjarrit në Shëngjin dhe Mal Shëngjin, njësia administrative e Shëngjin, për shkak të rëndësisë për pozicionimin e tij, pavarësisht nuk vërehet gjë aktive, përsëri po monitorohet nga kryetari njësisë administrative Shëngjin me 12 punonjës të kësaj njësie.